Arbana Osmani fotografohet në ditët e fundit të pritjes së ëmbël. Arbana Osmani po shijon ditët e fundit të pritjes së ëmbël. Moderatorja do të bëhet me vajzë pas dy djemve. Ajo I ka kursyer pozat me barkun e rrumbullakosur në rrjetet sociale, por nuk I ka shpëtuar dot syrit të paparazve. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Janë siguruar disa fotot të sajt me të ëmën në rrugët e Tiranës. Moderatorja shihet e veshur me një fustan roz të shkurtër teksa të gjithë vëmendjen. E ka marrë barku I saj I rrumbullakosur.